Shpresojmë që do të jenë në Krishtlindjet të bukura, në zemrat e njerëzve, kurse në rrethanat të cilat jemi, duhet të koordinohemi me institucionet e vendit dhe me institucionet shëndetësore, mënyrë që ne të mos jemi kontribues të përhapjes së smundjes, edhe të mund të celebrojmi mirë për, me praninë e besimtarëve, duke i përmbajtur masat dhe rregullat këto Krishtlindje. Do jete lejt të bëhet, se zakonisht kisha është e mbushur plot. Po, natën e Krishtlindjeve. Zakonisht natën e Krishtlindjes kisha është e mbushur plot, por këtë vit ata të cilët të vinë vetëm për Krishtlindje, ndoshta nuk do të jenë shumë të interesuar për qenë pranishëm, sepse mund të njëkin në përmjet mjetëve të komunikimit pa. Dhe televizionit kombëtar, sepse ja transmetohet në televizionin kombëtar, dhe një kosisht, katedrale është e madhe, mund të shtrimi në hapsirë, jo vetëm në përbanka, sepse ne kemi 2 meter katëror këtu poshtë, dhe kemi 500 meter katëror lartë në loshe, shtu që 2500 meter katëror, një me veta mund të veruhin distancën. Zakonisht në të gjitha meshat e Krishtlindjeve ku kam qenë dhe kam parë, gjithmonë një peshkvi ka një mesazh që është i veçantë për atë vit. E keni menduar besoj për këtë vit, cili do të jetë? Mas leti do të jetë këtë vit sepse kemi çfarë të themi. Për Covidin, pra. Për Covidin edhe për jetën, edhe për shoqërinë tonë, edhe për një nevojë të një solidariteti më të madh mes njerëzve. Dhe t'i japim i zgjidhje çështjeve tona, dhe jo gjithmonë të riciklojmë kriza dhe probleme. Kjo do të jetë në thelb. Do ju bëni ndonjë thirrje politikanëve këtë vit? Sigurisht që do të ju bëjnë një thirrje jo politikanëve, po të gjithë që kanë përgjegjësi publike. Të ulin gjakrat, të kthjellojnë mendjen dhe të marrin me zemër çështjen e përbashkët, dhe të gjojnë zgjidhje. Njerëzit nuk duan të dëgjojnë kush është fajtori. Njerëzit duhet të dëgjojnë kush është zgjidhja. Edhe unë vetë dua të di kush është zgjidhja për nesër dhe për vitin e ardhshëm dhe për nevojat që i ka vendi dhe populli jonë. E kuptoj. Nuk kemi nevojë të na tregojnë kush është problemi, sepse të gjithë jemi nga pak problemi i mungesës së asaj që së kemi. Pjesë e problemit? Pjesë e problemit dhe kontribus, pasivës së aktiv. Po edhe pjesë e zgjidhjes, besoj. Po jemi edhe pjesë e zgjidhjes, sepse nëse të gjithë e dëshirojmë një zgjidhje, edhe politikanët tanë do të detyruan të gjejnë. Edhe një pyetje të fundit dua të bëj këtu në katedrale. Është një atmosferë si kjo dhe aq më tepër në një atmosferë Krishtlindjesh, gjithmonë të bën të mendosh që, si që themi në Shqip, do të bëhet mirë, do të bëhet mirë. Që do të bëhet mirë, duhet ke disa... Jo, do bëhet mirë dhe pa tjetër du të bëhet mirë, edhe ne lusim i Zotin që të bëhet mirë dhe kontribuojmë në angazhimin tonë të përdiqëm që të bëhet mirë. Por e mira nuk është ajo që farë me ndonë një grupë, një person. E mirë është e domosdoshmja, e përbashkët dhe ardhmja e sigurët
e fëmijëve tan dhe njerëzve tan. Dhe e mira më madhe është në ecje e sigurt drejt bashkimit me popujt e qytetërum të bashkimit evropian. Du ta bëjmë atë me sinqeritet, jo me fjalë, por me vepra konkrete. Do të ndihmoj kisha për këtë? Kisha është kontribuese para diskutueshme në këtë drejtim. Dhe do të japim kontributin ton, kuptohet, në ato sferat që në takoj neve, pa përzije, drejt për drejt në çështjet e politikës, sepse shpesha njerëzit ngatrojnë, kisha nuk du të mirët me politikë. Sigurisht kisha nuk mirët me politikë, as nuk ban politikë, por kisha ka mendim për të mirën e përbashkët, kisha ka qëndrim për nevojat e njerëzve, kisha ka kujdes për ata të cëllët të duhet të kenë dorën e shëqërisë, mështetin e tyre dhe kujdesin. E kuptoj. Kisha ka edhe qëndrim të orientimit kulturor, politik, shëqënor, e kështu më rallë, për para krishtlindjeve, dhe për çdo javë ndezim një qiri. A, ndiset nga një për çdo javë? Po, për çdo javë. Pra qiri parë, qiri dytë, dhe kështu të djelen para krishtlindjeve, 20 qiri i 4. Këtë vetë, ju kemi kushtue një njëtë si cilit qirin. E kuptoj. Qiri i parë është 20 për gjithë shpirtrat që kanë kaluar në amshem gjatë Covidit. Qiri i ditë është për gjithë të smurit. Qiriu i tretë është qiriu i shpresës dhe i ngushëllimit për gjithë ata të cilët kanë pasur dhimbje dhe trishtim brenda familjes. Dhe pastaj është qiriu i gëzimit, ai që na vjen për edhe shpresa për vitin tjetër. Shpresa për vitin tjetër. Është gjë më e bukur kur njerëzit flasin me zemrën dorë. Sepse kur flasim me zemrën dorë, atëherë kemi sinqeritetin e nevojshëm, kemi respektin e duhur, kemi dashurinë e plotë dhe e kemi guximin për t'i thënë gjërat në sy njëri tjetrit. Pra, nëse lidhemi me këtë vit, kjo në vërtet ka qenë një vit i vështirë, por jo i mrapsht. Ka qenë një vit që jemi përballën me një dukuri të papritur dhe të panjohur për gjeneratat tona, por jo diçka që nuk e kanë njohur historia, që nuk e kemi njohur, që nuk e kanë njohur njerëzimi. Sigurisht që këto të panjohura pastaj na kanë nëvuar në dilema të ndryshme, në dyshime të ndryshme. Dhe ne gjatë këtij viti kemi pasur një angazhim të veçantë në kontekstin tonë dhe në rrashin shpirtënor që jemi lutën në përkishat tona, në përditshmërin tonë për shpirtnat që kanë kaluar në amshim. Sepse jo vetëm prej Covidit kanë vdekur njerëzit. Në këtë vetë kanë vdekur njerëzit edhe prej tragedive të tjera, edhe prej smundjeve të tjera. Kështu që ne kemi përfshi të gjitha ata në lutje tonë. Do me thonë, të mos i vëmë kryqin këti viti, thua? Ne qdo viti ja vëmë kryqin, sepse përfundon dhe fillon një tjetër. Kryqe nuk është simboli vdekjes, por është simboli jetës. Sepse në përmjet kalimit e një vitit vështirë, ne shpresojmë me fejë që të të fillojmë një vit të mirë. Pra ne duke e shpresua të mirën që vjen, ne mund t'ja vejmë kryqin të kaluarës që shkonë. Po marë parasysh e ka qenë vit i Covidit, apo ka qenë vit i luftrave, asë një vit nuk ka qenë i padomkosur me mëkatin e njeriut, me pafësin e zemrave për të duru dhe për të dashtë njëri tjetërin, me të lloj të këqijash, jemi ne së mbajmë men dhe gjithë luftën që ishte,
po shpresojnë me fuqin e dashuris, me fuqin e fejis, që do të jemi më të përgjeshëm në vitin që vjen, dhe ai do të jetë më i lumtur. Këndej, në asnjë trishtim nuk duhet të ndihemi dëshprimin. Në asnjë ndëshkim nuk duhet të ndihemi disfatën, sepse ndëshkimi më i madh që njerëzimi i ka bërë hyjët, ka qenë që ka kryzue Krishtin. Por, nuk ka qenë dëshprimi hyjët, nuk ka qenë dëshprimi Krishtit, aq më tepër është lëshue një britëm shprejse nga kryqë falë Zot se nuk din që farë bajnë. E kuptoj. Edhe ne në të na falë Zoti, nëse gjatë këti viti, nuk kemi ditën të menaxhojmë mirë, ose s'kemi ditën marrë me vendimet e drejta, ose nuk kemi arritën të kryemi të gjithë përgjithësit që kemi pasën për njëri tjetërin, pa marrë parasysh në cëtë nivel. Ne si njerëz, si qytetar, si kish, si unë, i peshkë, që kemi pasë përgjithësi dhe më zhdash me marrë vendime të cëllat jenë marrë me një bindje të mirë, me një jetë pozitiv, që ndoshta më mirë është kështu. Pse edhe nëse e kemi konstatue, pse nuk ka qenë e duhura, kjo nuk do të thotë se ka qenë tragjike. Për ne edhe institucionet tona, kur kanë marrë në vendime, të cilat sot mund t'i konstatojmë të panevajshme, ose jo produktive, nuk ka qenë gabime, ka qenë një provë për të provue nëse mund të jetë ajo më e mira. Pra, ju po flisni për vendime që ndoshta nuk kanë qenë të duhurat në menaxhimin e pandemisë, me sa kuptova, por që janë marrë duke menduar që ajo ishte zgjidhja më e mirë. Për çfarë keni fjalën konkretisht? Unë mendoj që e thash për çfarë kam fjalën, sepse jemi gjetën para të një panjohure dhe kemi marrë vendime për mbas rrethanave dhe informacioneve dhe dijeve që kanë qenë të momentit. Për çfarë vendimesh? Për ndalimin e lëvizjes, për mos pjesëmarrjen e besimtarëve në kishë nga konteksti jonë, për ndalimin e aktiviteteve dhe riteve të ndryshme, për shumë çka. Mendoni që s'kanë qenë vendimet e duhura këto ndalime? Jo, unë nuk mendoj që nuk kanë qenë vendimet e duhura, po thëmë edhe nëse kanë qenë vendime të pa menduara mirë ose të pa nevojshme, kanë qenë me njetin e mirë dhe me dëshirën e mirë. E kuptoj. Do të thotë, çfarë duhet të them? Që të jekemi ato fjalë të panevojshme, në thashë theme të këndëve dhe skutave të ndryshme të zemrave dhe të mendjeve të njerëzve. Të jekemi nga zemra një lloj dyshimi se dikush ka gabue, ose të jekemi nga zemra një lloj imponimi të mendimit që ndoshta unë do të bëja ma mirë. Kjo është qëfar unë duhet të them, që vendimit kanë qenë të domosdoshme, po edhe nëse kanë qenë në vendime të papërshtatshme, ose edhe të gabushme, jënë bërë me jetën e mirë dhe me dashurinë për jetën e njerëzve dhe për kujdesin e shëndetit të tyre. Fuqia dhe përgjegjësia jo në parë është të lutemi Zotit për shëndetin e njerëzve. Sepse në përpjekja e mjekësisë, angazhimi institucioneve shëndetësore, janë gjërat e domosdoshme dhe duhet i përgëzoj të gjithë për punën që kanë bërë gjatë këtij vite, që vazhdojnë të bëjnë edhe me lodhje të mëdha. Por puna jonë është që t'i lutemi Zotit, që Zoti të ju jep fuqi të qëndrojnë institucionet dhe personat sa ata njerëz janë që punojnë në këto institucione dhe për ditë përballen me këtë rrezik dhe për ditë vënë në shërbim të atyre që janë të rrezikuar dhe të smur. E keni fjalën për stafin shëndetësor, mjek, infermier, stafi tjetër? E para është stafi shëndetësor i
cili është angazhuar me sakrificë të madhe për të përballur me këtë të keqe drejt për drejt dhe për t'i ardhur në ndihmë personave të rrezikuar realisht. Por jemi lutëm për njerëzit. Jo vetëm për ata të cilët kanë qenë të smurë, sepse më shumë kanë vujtur ata të cilët kanë ndjerë dhimbjen për ta, të shtëpia, në familje. Kemi qenë afër tyne. Ne jemi lutëm për shpirtrat aty në që kanë vdekë dhe s'kanë pas mundësi ta përballojnë këtë sëmundje të Covidit. Jemi lutëm për çdo segment dhe vazhdojmë të lutemi, sepse besojmë me gjithë bindjen tonë që përveç institucioneve shëndetësore është ndihma e Zotit, ajo që ngushëllon zemrat. Nuk e ngushëllon zemrën e njeriut që duke vdekur mjekësia. Ata e ngushëllon feja. Ata e ngushëllon Zoti. Ata e ngushëllon dashuria e tyre që e duan. Po, a nuk shkojnë bashkë mjekësia dhe feja edhe në këtë rast? Ato asë kanë nevojë të ecin bashkë, po pra njëra tjetërës. Po pra. Sepse mjekësia është dhuratë e Zotit, por që bëron nga të mirat e krijimit. Sepse mjeku nuk i merë gjërat prej qiellit, por i merë ato çfarë i ka dhuruar bota, toka, krijimi, dhe përpiqet i vejnë në shërbim të shëndetit e njerëzve. Kurse feja, feja është një dimenzion tjetër. Nuk mund të vejmë në njëjtin dimenzion, por ato ecin paralelisht. Po ju pyes, sepse kemi parë kaq shumë këtë vit, vërtet vit shumë i vështirë, dhe ka momente kur njeriu sheh njerëz të dashur dhe të afërm që smuren, humbin jetën në përballjen me Covidin, janë njerëz që janë mjek që kanë humbur jetën, janë njerëz të tjerë që mosha goxha të reja që kanë pasur gjithë jetën përpara. Edhe njeriu humbet besimin dhe thotë, të kuptohemi, ka njerëz që mendojnë kështu, thotë, ku ishte Zoti, ku ishe o Zot kur një njeri 30 vjeç, 40 vjeç humbi jetën nga Covidi, kur mjek shumë të njohur humbin jetën nga Covidi, kur vazhdojnë rriten shifrat e personave që humbin jetën çdo ditë. Si t'ja bëjmë që ta ruajmë këtë besim dhe në këtë situatë? E kam fjalën besimin në Zot. Nëse në kontekstin njerëzor e shohim me këtë pyetje të cën ju e shtroni, atëherë në vërtet ne duhet të kërkojmë Zotit llogari. Jo llogari si të cilët ku je. Është njeriu e bën natyrshëm atë pyetje. Po pra, po tam. Nëse e shohim në kontekstin njerëzor, po. Atëherë kësaj pyetje i përgjigjemi në mënyrë njerëzore dhe të rrasim Zotin përpara përgjithësisë dhe i thojmë ku je ti që nuk po leviz, kur unë po vuaj. Por nëse e shohmi në rrafshin e fejës, në rrafshin shpirtënor, atëherë Zoti ka lejue që njeriu të vdesë. Edhe të birë me vetë. Edhe Krishtin, kryq, e ka lëshut njëtën brit. Aba o atë. Po, fix. Ku je? Pra, ne sa herë gjindemi në vështërsi, e thrasim Zotin, se ne ku je. E thrasim Zotin drejt qiellit, po, në shojmë britëmën drejt Zotit, por shpesh herë, Zotim shifët. Sigur prindi, Papa Benedikti 16 e ka spjeguar këtë gjë në kuptimin e errësirës së jetës së nënstareze, kur thot Zoti është si atë, dhe ai nga njëherë nam shifët, që ne ta ndjejmë të rishtimin e mungesës e ti. Këndej, pse Zoti është më shefur në këtë kohë për shumë njerës dhe ka lejuve që
trishtimi, ta përjetojnë trishtimin, ne nuk e dim tani. Është një dimension tjetër, është një mister, dhe duhet se cili pastaj ta përjetoj dhe ta zbuloj kur të del për para aftyrës ti, pse Zoti është më shefur, për Zoti, asnjëherë, askënd, në asnjë mënyrë nuk e le të braktisën. Pra ne edhe në ka garantue ringjalljen dhe jetën e pasosën, se shtotë Jezusi në Ungjillë. Ju, edhe nëse vdesni, ju prap do të jetani. E nëse është kjo e vërtet, atëherë ne nuk duhet të marrim vdekjen tragedi, por një burim për të jetuar në hapshëm. Keni pasur një periudhë, siç e përmendët edhe vetë në fillim, që objektet e kultit u mbyllën, përfshin natyrisht edhe kishat. Sa zgjati kjo periudhë dhe si komunikonit me besimtarët tuaj? Në vërtet, ne asnjëherë nuk i kemi mbyllën kishat tona. Dhe kemi kryer të gjitha shërbimet dhe shërbesat në kohën e rëndomt. Por i kemi lutën besimtarët që për shkak të mirës e shëndetit e tyre të qëndrojnë në për shtëpit e veta, nërë që të mos të bohën aty ku ne e bëjmë shërbimin në kishë dhe të shpëndajnë smundjen njëri tjetrit. Sepse kemi vlerësuar që shëndetja dhe jeta e njerëzve është vullneti i parë dhe primar i Zotit, e pastaj sigurisht që me një shpirt të shëndosh mund të jetoj në një trup të shëndosh. Dhe kemi një hasë në beshtërsi, kemi ndje mungesën, kemi ndje trishtimin, dhe ne. Po, kishat bosh, objektet e kultit bosh. Kërë është dashëm të celebrojmë i meshën pa njerës, kërë ju kemi drejtu e vetëm Zotit, dhe kemi ftu e njerëzët që të marrën pjesë me mjetët të ndryshme të komunikimit social që sot ne i ka dhanën, dhe shumica besimtarëve tanë në kanë përcjellën në për mjetëve të informimit. Edhe pse ajo nuk është diçka e duhur as e mjaftueshme, por në rrethanat dhe cëtë kemi qenën, ka qenën ma e mundshmja. So që ne nuk e kemi shkëputën asë njëherë komunikimin me besimtarin, por sigurisht që larkësia, distanca, mos komunikimi i për zemër, të balë në balë, cynë, cynë, ka mungu edhe ajo në ka vërfnua të gjithve. Ju keni pasur edhe priftërin të rëndësishëm të kishës suaj të cilët janë infektuar me COVID-19. Kemi pas disa priftat të cilët kanë kalu e COVID-in. Për fatë mirë, nuk kemi pasën një komplikacion të veçan dhe kanë përbalu e mirë. Jemi munduet të jo rrimë afer, ashtë sa kemi pasën mundësi. Por ne më shumë kemi qenë të orientumë në kujdesin dhe dhimbje në njerësve, sidomos të atyre të vetëmuarve, atyre të cësë kanë pas mundësi financiare me përbalu e shpenzimet. Si kene ndimuar? Ne nuk kemë pasën mundësi të ndimojnë përse te i përmi, por kemi bashkëvujt me ta. E kemi bashkënda dhimbjen edhe trishtimin e tyre. E ku kemë pas mundësi, pas ta i kemi ndimu. E kupto. Edhe pse mundësi tona kanë qenë të kufizume në këtë drejtim, edhe përgjithësia ka qenë institucioneve shëndetësore, për të edhe institucioneve të shtetit, për të jo dhanën mundësi njerëzve që të kenë kujdesin e nevojshëm të shëndetësore. E kupto. Ju bashkëpunoni dhe në fakt një bashkëpunim për të përshëndetur me krerët e besimeve të tjera fetare në Kosovë. Dhe duket që ky bashkëpunim ka dhënë fryte dhe është pjesë e asaj tradite kaq të mirë që kemi të bashkë ekzistencës, të bashkëpunimit midis besimeve të ndryshme tek ne shqiptarët. Në këtë vit të vështirë, si keni, domethënë konkretisht si keni bashkëpunuar me krerët e besimeve të tjera?
Bashkëtesa ndërfetare tek ne, sigurisht është pasuria më e madhe që e kemi si kur këmbë, dhe toleranca ndërfetare është diçka që asë nuk vijet në diskutim, kurse ndërveprimi vllaznor mes nesh është tepër i natyrshëm. Në rrethanat e Covidit nuk është që kemi pasën shumë mundësi bashkëpunimi dhe komunikimi, por kemi pasën sigurisht takime, kemi trajtues bashku problematikën, kemi marrë zbashku vendime, nëse, sepse asnjëherë nuk është marrë një vendim individual nga ona institucioneve të komuniteteve fetare për besimtarët e një anës apo tjetër e spalë. Po vendimet kanë qenë të përbashkëta. Se do mos me bashkësinë islame këtu në Kosovë, e ne gjithmonë e kemi marrë vendimet e përbashkëta që të një kosisht, nëse du të ndalohen, të ndalohen një kosisht, dhe nëse du të lirohen një kosisht. Pastaj organizatat tona bëmirëse, kanë bashkëpunue me njëra tjetërën, së kur është Karitasi, Bereqeti dhe organizatat e tjera. Nuk mund të krenohemi që ky bashkëpunim gjatë kohës e Covidit ka qenë tepër brillant, por jo për shkak të mungesës e vullnetit tonë, po për shkak të marrjes së përgjegjësive në tërësi të institucioneve publike. E kuptoj, e kuptoj. Kemi një vit të ri për para dhe është e natyrshme që edhe ata që nuk besojnë, do me thonë, edhe ateistët, edhe agnostikët që nuk besojnë në fe, por besojnë në Zotë, do me thonë, të gjithë shkojnë me shpresën që ky vit i ri do tjetë më i mirë se sa ky që po ikën. Ju si e shihni? A do të shohim një vit të ri më të mirë më në fund? Shihni, ne si besimtar, ne e shtrimi shpirtin ton prej të kaluarës e deri të ardhëmja e mëshimit. Kurse e ndihemi përgjegjës për kohën tonë. Pra, përgjegjësia për kohën tonë na vetëdijson që ne duhet të fillojmë të rrëmojmë ndërgjegjen tonë për një vetë. Sepse në çfarëdo që ka ndodhur, nuk mund t'ja lëmë fajin kohës. Çdo gjë që kemi bërë, nuk mund t'ja lëmë meritën kohës. Sigurisht që edhe koha e ka meritën e vetë dhe fajin e vetë, por në përgjithësi, në kohën tonë, përgjithësin e kemi ne. Sepse ne, mirësht nuk jemi në nivelin e përgjithësi së kohës tonë. E kuptoj. Nëse me lejoni, do të vazhdoja në këtë drejtim të thamë edhe dy gjëra tjera. Pse e thamë që nuk jemi në nivelin e përgjithësisë e kohës tonë, sepse ne kemë lirinë dhe nuk dim të shfrytëzojmë frytet e saja. E kemi paqen dhe e përdormi për të konfliktuar me njëri tjetrin. E kemi mundësinë për të ecën para dhe e përdormi për të pengu njëri tjetrin. Janë pra, jemi në një nivel shumë të ullë të përgjësis për kohën tonë. Sa i përket festës, vitit të ri dhe të krishtlindjeve, që ne e të gjithë i gëzohemi, sigurisht është një ambient, kriot një atmosferë, të gjithë njerëzit këndojnë, të gjithë njerëzit blejnë, gjithë ka qytetet të zbukurohen, në familje pregaditën gjarët e bukura, njerëzit fillojnë me mendua për festën, harrojnë stresin, harrojnë gjërat negative, përpiqen të orientohen në gëzimin e zemrave të veta, mundohen të zbërthejnë në të burim të dashurisë dhe gëzimit që kanë mrenave të vetës dhe nisen për të festuar vitin e ri në të krishtanët krishtlindjen pa diskutim. Por nuk duhet
të hutohemi në këtë veprim, sepse gjithçka mbetet e njëhershme, gjithçka harrohet pas vitit të ri, po qëse nuk i japmi dimensionin shpirtënor të gëzimit të kësaj feste. E dimensioni shpirtënor është dhurata dhe gëzimi më i madh, sepse është gëzimi përhershëm, është gjendje gëzimi. E kuptoj. Do të ja t'ju bëja edhe një pyetje, në fakt që është më rëndësi sepse fjala juaj dhe thirrja që juve si institucion i bëni besimtarve ka rëndësi në veprimet që ata ndërmarrin pastaj. Do të kemi një vaksinë, se kemi tani më në fund vaksinën. Juve do t'ju bëni thirrje besimtarve që të vaksinohen dhe të mos kenë rezistencë apo dyshime ta bëj mos ta bëj. Po flasë për vaksinë ndaj Covidit. Shifni, kjo nuk është një përgjësi e jonë. Por ju keni ndikim të besimtarët. Më lëni të sharohëm. Pra, kjo nuk është një përgjësi e jonë. Vaksina më e bukur për shpëtimin e njerëzimit është besimi në Zotë. Shprejsa që do të kemi shpërblimin e ti dhe dashuria për ta duru, përballu dhe falë njëri tjetrin. Kurse sa i përket një vaksine e cila tani në kontekstin e rrafshit medicional është duke u shpërnda, falenderojmë Zotin nëse është krijuar një mundësi që njerëzit të gjajnë shërimin. Dhe sigurisht ne i ftojmë të gjithë njerëzit të ju besojmë institucioneve ndërkombëtare dhe vendore të shëndetit publik, sepse nuk kanë as arsye, as qëllim për të në mashtrua. E qartë. Do doja të mbyllja me një mesazh tuajin, ju i përmendët në fakt disa herë gjatë bisedës, po ta ritheksoj në fund. Një mesazh tuajin për ne shqiptarët, kudo që jemi, çfarë duhet të bëjmë në vitin e ri. Pra cilat janë ato gjëra që ne duhet të rregullojmë me veten tonë? Po unë mendoj që për gjithë neve shqiptarëve, pa dhe jo shqiptarëve, kushdo që jeton në veten tonë dhe njerëzit në ambientin tonë, ne duhet të fillojmë një proces të shërimit të shpirtit tonë. Dhe ky proces sigurisht fillon me rrëmimin e ndërgjegjes për vete. Pastaj me pendimin për gjërat që i kemi bërë gabim ose që kemi gabuar. Kemi bërë shumë gabime? Sicili duhet ta zbuloj për veten e vet. Okej. Sepse ne nuk jemi ata të cilët dëshirojmë të zbulojmë gabimet e tjerëve. Dhe në vërtet, kjo është gabimi më i madh që e bëjmë në kohën tonë. Sepse, kurdo që të nezësh televizionin, të hysh në internet, të dëgjosh në për takime, gjithë mund tonë tjerë kanë gabu. Ne kemi një koncept ndryshe të ndërmimit të ndërgjegjes unë ku kumë gabu. Ajo është marë nësishme që të zbulej ku kam gabu unë. Sepse nëse gjithë dhe bajmë këtë, atër s'kem nevoj me folë për gabimet e të tjerëve. Dhe pasit të zbulejmë gabimin, sigurisht në nevojitat në pëndimin. Sepse zbulimi i gabimit nëse nuk pëndomi, prap nuk ka rëndësi në vetë. Pasit në nevojitat pajtimi. E pajtimi e gjë e madhe më zdoshme që ju nevojitat shqiptarëve sëtë. Sepse kjo frim që po silët rrëth nesh e mëzbesimit, e mëzdurimit, dere dhe urrejtjes, ajo nuk në qonë gjëkundi, po edhe në trishton shprejsen, në zbej shprejsen, ato rrugët e Tiranës dje, për dje, mos koordinimi për gjetjen e zgjidhjeve politike në Kosovë, konfliktualiteti si kultur, këto janë të këqia të ca duhet në vitin e ardhshëm me çdo kusht të eliminojmë ne shqiptarët.
Po, dhe gjithë, është gjithë njerëz. Ju falenderoj shumë. Ju falenderoj shumë.